Mirëmëngjes, zoti Nilsson. Këtu është mëngjesi yt. Mirëmëngjes, e dashur Pipi. Ja ku është dhe mëngjesi yt. Që në mëngjes tort me krem, është tamam pas shiesime. Do ta dish si quhet kjo? Mos u trego kaq kurioz njëherë. Unë vetë nuk e di se si quhet, por nëse kërkon ta dish me patjetër, atëherë mund të gjejmë një emër. Le të themi Lulja e Yokohama, ose Lule Gjarpri, ose Spunk. Spunk! Unë nuk e di se çfarë është, mami, por është fjalë e bukur. Hej, përshëndetje, Pipi! Çfarë po thua, je sëmur apo çfarë? Mendojni pak, unë kam gjetur vetë diçka të re. Çfarë ke gjetur? Një fjalë totalisht të re. E çfarë fjale është? Na thuaj dhe ne. Spunk! Nëse ti nuk e di ç'do të thotë, atëherë nuk është një fjalë tamam. Pikërisht, këtu Anika ka të drejtë. Vetëm profesorët e njohur mund të shpikin fjalë. Mjaft me profesorët e njohur. Ato shpikin vetëm gjëra të thjeshta. Miell, ose petulla, ose bar, sallami kuq, ose budallallëqe të kësaj natyre. Por spunk, te kjo fjalë nuk I shkon mendja asnjë profesori. Isha me fat që e shpika këtë fjalë. Spunk. Tani më mbetet të gjej se çfarë është. Një spunk. Por mund të jetë edhe diçka e rrezikshme. Si kështu e rrezikshme? Një kafshë e egër me kthetra dhe dhëm të mpreta. Një përbindësh I frikshëm. E ke parasysh që ushqehet me majmun. Jo. Jo? Këtë po thua tani, po prit një herë derisa të shikosh një të tillë, kur të shfaqet papritur një spunk dhe të glabëroj me kthetra dhe dhëmbët e tij. O Pipi, mos thuaj gjëra kështu. E shikoni, zoti Nilsson u friksua nga kjo. Por unë e di se ç'do të bëjmë. Çfarë? Do të ndërtojmë një grac për spunk.
kështu, pra tani mund ta lëm të qetë vetëm zotin Nilsson. Sa po spung të hap derën, bum, do t'i bjerë në kokë gjithë salca. Po ne vetë si do të hyjmë apo të dalim? Shumë e thjesht, do të kalojmë nga dritarja. Gjeja kryesore spung të mos shkojë tek i shkreti zotin Nilsson. Ai do të argëtohet shumë nëse spung bie në grad. Ndoshta nuk është fare një kafshë egër. Po atëherë po çfarë ndërtove Grackën? Kujdesi është më i mirë se durimi, por besoj se është diçka tjetër. Spunk! Shikoni njerëz se çfarë pemë është e mrekullueshme spunk. Dhe çfarë arome mbajnë lulet e spunkut? Tali, tale, tala, sassa. Tali, tala, tala, sassa. Spunk, spunk, spunk. Besoj se tani e di se çfarë është. Ki kujdes. Spunk, spunk, kjo bën vetëm pish, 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 pash. As kjo nuk është, kjo bën vetëm plop, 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 plop. Kjo tingëllon si një spunk, apo jo, Pipi? Po si pra, Anika, unë dëgjoj vetëm... Tjola, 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 hop, sasa, tjola, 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 hop, sasa. Tu nuk ka as një spunka, e dëgjuat? Ka vetëm plaq, pluq, flish, flash, plaq, pluq, fish, flash, flish, flash. Spunk! Spunk! Thuaj njëra të që themun, spunk! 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 E janë pak këtu jo të dy. Çfarë është ajo? Besoj se janë vetë spunk. Jo, ato janë vetë zogu. Ato nuk duhen prekur. Unë mendoj se nuk ekziston një gjë me emrin spunk. Do të gjejmë patjetër një spunk. Thjesht duhet të kërkojmë. Nëse do të ketë në qytet një spunk. Tamam ashtu. Në ç'vend të qytetit do të kërkosh? Këtë do ta shikoni, ma lini mua. 15 bura mbi sënduk, 15 bura në sënduk. Toni, Anika, shikoni njëherë. A nuk është ai një spunk i vogël prej ari? Ai duket shumë i fuqishëm. Një të tillë nuk isha para asnjëherë. Shikoni njëherë, ai nuk ndalet duke u rritur. 10 metra më gjatë do bëhet. Mos fol budallëqe. Kur të bëhet 5 vjeç do pi ujë nga ulluku çatis. Ej, çfarë bën ti atje? Është shumë e rrezikshme. Brenda në shishe mund të jetë një spunk. Por nëse është një spunk i vogël, mund të vazhdosh të pish, pasi nuk është i rrezikshëm. Miropafshim.
asnjë herë. Tomi, Anika, ndoshta kjo zonja ka një spunk. Cila zonjë, Pipi? Ajo që na shitje ëmbëlsirat. Oh, ja ku erdhi klientja ime më e mirë. Një moment, të lutem. Çfarë dëshironi tjetër, ju lutem, Edhe dy zonjë? lëpirë të më datë, lutem. Po? 1, 2. Urdhëro, të lutem. Të gjitha bashkë bëjnë 130. Ja dhe kusuri, zonjë. Faleminderit. Çfarë dëshironi sot, fëmijët e mi? Një qese të madhe me spunk, por shumë, shumë të thekur. Spunk? Oh, një gjë të tillë ne nuk e kemi. Si nuk keni, në të gjithë dyqanet e ëmbëlsirave mund të blesh spunk. Po, normalisht. Unë kam disa, po për momentin ato kanë A mbaruar. kishe dje të tilla? Po, dje, kisha disa të tillë. O, çfarë tërë, si nuk erdha dje dreqin. Si e ka formon një spunk? Nuk kam para asnjë të tillë në jetë. Mos është me ngjyrë të kuqe me viza? Të kuqe me viza? Aha. Nuk e di për çfarë ke fjalën, por gjithsesi ne nuk kemi diçka të tillë. Mos është ndonjë gjë tjetër. Nëse nuk marr asnjë spunk, nuk dua asgjë prej teja. Mos u bëj kaq kokfort, Pipi, ti duhet të blesh diçka. Mirë, në rregull. Më jep 3 bombone të hidhura. Duhet të marrësh dhe diçka tjetër. S'ka problem, lëre fare. S'ka problem, faleminderit. Dhe hajde prapë së shpejt, i voglushe. Një spunk? Nuk e kam dëgjuar asnjëherë. Këtë duhet të ma thuash ti, sepse ti e shit si këtu në dyqan. Këtu ke drejt. Quhet thjesht spunta e që kërkon të marrësh ti? Normale, nëse unë them spunk, e kam fjalën për një spunk. Por ti the spunt, kjo është e drejt, po. Atëre të shikojmë se çfarë kemi me ja ku jemi. Salatë, sapun, sirtar, skuadër, sob, sociologi. Një spunk mund ta gjesh në çdo kohë. Sapun. Kjo nuk ndodhet në fjalor, vajzë, për çfarë të duhet një i tillë? Duhet të trëm disa luan me të. Ata që Albani kanë treguar të E pasjetshëm. kuptoj. Nuk e di nëse do të bënte punë kjo. Por kjo nuk është një spunk, është një skar. Pyet një profesor nëse nuk e besim. Atëherë voglushe, në këtë pikë nuk të ndihmoj dot, por atje tek cepi është një dyqan me gjëra artizanale. Mirë, faleminderit, S'ka faleminderit. gjë mirë, pafshim. Do të marr 2 litar për të kërcyer. Këto kushtojnë S'ka problem. Dyqan artizanal, diçka qesharake, nuk keni për se pyesim fare në një vend të tillë. Nëse do të kërkonim një pjumë, ndoshta mund ta kishim provuar nërë të dyqani mallrave artizanale. Një pjumë thua ti dhe çfarë është kjo? Duhet të pyesësh profesorët, me siguri që do të jetë ndonjë fjalë që aty nuk i ka shkuar mendja ta shpikin. Sidoqoftë, pa një spunk, ku nuk shkoj në shtëpi. Anika atje jeton kujdestarja, ndoshta ajo ka një të tillë, po shkoj ta pyes. Ju nuk mund ta imagjinoni dot. Ky është një skandal i vërtetë. Kështu them dhe unë. Por tek e fundit kush ka moral sot? Tamam. Por ju lutem, merrni diçka. Pipi! Çfarë bëti këtu? Mund do të bësh ndonjë gjë tjetër të pabërë? Unë po kërkoj një spunk, mos keni parë ndonjë rastësisht? Një spunk? Mos është ndonjë gjë e rrezikshme? Po, mund të jetë edhe ashtu. Çfarë është ky? Ndonjë lloj miu? Nuk e di, mund të jetë gjithçka, një gjarpër, një mi, ndoshta edhe një aspirator. Një aspirator? Çfarë po thua? Ti nuk je mjaftueshëm e zgjuar. Thjesht desha të shikoja nëse ti aq e zgjuar sa të dish se çfarë është një spunk. Mirë pafshi. Pipi! Çfarë ndodhi? O zoti ma, çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur, Anika? Mos të shplakos. Jo, kujdestare. Ti bën vetëm gjëra të tilla.
Po ma caron Nuk nervat. e meritoni një gjë të tillë, unë e di mirë sa e dashurini me fëmijët. Po, kështu jam vërtet. Dhe më duhet ta çoj tek shtëpia e fëmijës, përpara se të posoj në një aksident ai fëmijë. Stomak i prishur. Kollë mirë. Mortaj. Ose spung. Kolera, tifo, ftoje, fruth, ose spung. Tani e di se përse ndjem keq. Unë kam një spung. Spung. Oh, spung. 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 Oh. Po, çfarë problemi keni zënjush? Nga se vuani, më thonë? Nga një sëmundje shumë e rrezikshme, doktor. Një spung. Një spung? Po, ndjen vërtet shumë keq. Më dhëm çdo pjesë e trupit dhe gjithashtu më kruhet. Dhe kur më zë gjume, më mbyllen gjithmonë syt. Çfarë? Po kjo është e rrezikshme. Edhe nga njerë ka raste që bëj. Aha. Imagjino e pak, fillon dhe nuk pushon, edhe çon ti të dielën e kam keq, dhe kjo më detyroj të haja, vetëm të haja pak suk të prerë. Kjo më duket shumë e çuditshme. Një rast i vështirë për të gjykuar, duhet kontrolluar, pa ulur një. Po, Ti mund ta nxjerrësh gjuhën jashtë apo jo? Provoj një herë tani. Mund ta nxjerrësh? Kështu, thuaj a, të gjatë a. Ah. Faleminderit, mjafton. Tani më lejo të hap pjesën e sipërme të fustanit dhe të dëgjoj pak zemrën si punon. çfarë bën zemra? Pikërisht atë që ka për detyrë. Rrajet janë normale dhe të qeta. Po, unë kam një spung të fshehur diku në trup, a është ngjitës? Jo, nuk është një sëmundje ngjitëse dhe nuk besoj se ti ke një spunk. Por ekziston ama një sëmundje që quhet spunk, apo jo, doktor? Jo, nuk ekziston. Dhe nëse do të kishte një të tillë, me siguri që s'do të ishte asnjëherë sëmundje. Mrekulli, atëherë unë jam shëndosh e Po, mirë. Sa kushton vizita? nuk është asgjë. Kontrollohet një spunk dhe unë i bëj gjithmonë falas. Jeni shumë i sjellshëm, faleminderit. O, s'ka asgjë, të lutem. Mirupafshim. Mirupafshim. Pipi, më mirë të mos vazhdojmë me kërkimet. Po unë besoj se këtu në këtë zonë nuk duhet të ketë fare spung. Çfarë do të bëjmë tani? U them të kthehemi në shtëpi. Edhe unë, mund të ndodhë që një spung të ketë rënë në çarkun tonë. Kush po përtet kaq shumë aty? Po, ki mund të jetë vetëm një spung, ka rënë në çarkun tonë. Pipi! Fatima, çfarë ka ndodhur? Ja, nuk që ka një spung, është vetëm kujdestarja.
vjen. Shikoni, a nuk është bukur? Me siguri që nuk është brumbull pylli. Çfarë brumbulli duhet të jetë? Nuk është as brumbull plehu. Nuk mund të jetë një brumbull patatesh, ata janë me viza. Ju nuk ja keni haberin. Atja themo se çfarë është një spung. A je sigurt për këtë? Natyrisht, tani sa herë që shoh një të tillë di se çfarë pamje ka një spung. Spunku im I vogël. Unë jam shumë I gëzuar që ne kemi gjetur një të tillë. Edhe unë. Por nuk është për të qeshur, për këtë kemi orë të tëra që kërkojmë, dhe djaloshi I vogël ka gjithë ditën që na pret përpara vilës Kunterbund.